Bajram Begaj është presidenti i ri zgjedhur i Republikës së Shqipërisë. Pas betimit në 24 korrik për 5 vitet e ardhshme, në karikën e presidentit do të ulet i shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. 78 deputet votuan pro Bajram Begaj, kundër kandidatit të vetëm të propozuar nga Partia Socialiste, ishte vetëm një dhe po aq një abstenim. Urime dhe suksese zoti Begaj. Vullnetin e tyre me votë të fshehtë shprehen 83 deputetë të Partisë Socialiste, Socialdemokrate, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe ish aleati Lulzim Bashës në parlamentarët e një viti më parë PDI-u. Procesi i votimit u bojkotua nga kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha dhe 16 deputetët mbështetës të tij. Në mënyrë simbolike ata ngritën kartonat e kuq për të deklaruar votën kundër, pa që në nevojshme ta shprehin atë në kutinë e votimit. Ndryshoje sa. Ne nuk imagjinonim që mund të kishte një shkelje të tillë flagrante kushtetuese. Votimi u bojkotua edhe nga aleatët Fatmir Mediu, Vangjel Dule, Dashamir Shehi, Agron Duka dhe 4 deputetë të cilët nuk janë mbështetës as e Enkeleda Libeaj dhe as të Sali Berishës, e konkretisht Grita Duma, Ervin Saliani, Agron Gjerk Markaj dhe Ferdinand Xhaferaj. Duke qenë se është një proces i njëanshëm nga Partia Socialiste dhe nga Edi Rama, nuk do të marr pjesë në votim. Nuk kemi asnjë gjë me kandidatin, pikpam njerëzore kemi vlerësimet. Erdhën pikpamjet funksioneve të tij, por qëndrimi ynë është që ne nuk do të votojmë, nuk do të marrim pjesë në votim. Procesi zgjedhjes së kreut të ri të shtetit në raundin e 4 u bojkotua nga 37 deputetë opozitës. Ata ishin Enkeleda Libeaj bashkë me mbështetësit e tij dhe disa deputetë të tjerë të Partisë Demokratike që nuk janë pozicionuar as me Libeaj dhe as me Berishën. Edhe pse Partia Socialiste nuk arriti të përmbushë nga zgjimin e saj për të zgjedhur pasuesin e Ilir Metës me më shumë se 84 vota, pra edhe me pëlqimin e një pjesës të opozitës. Kryeministri Edi Rama e quajti objektiv të përmbushur pasi majoranca qeverisëse i dha vendit një president me integritet. Ka asnjë rëndësi se cili ka qenë përfundimi aritmetik i këtij procesi. Rëndësi ka që ky proces është kurzuar me një provë të prekshme për gjithë që Partia Socialiste e Shqipërisë është këtu për Shqipërinë. Dhe jo për veten. Presidentit Ilir Meta nuk i dërgoi asnjë falënderim. Pakor para votimit ai i dha fund gërçit kushtetues me firmosin nga Turqia të dekretit të lirimit nga detyra të Bajram Begaj nga shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura. Këto janë muhabete që kanë lidhje fare me çfarë ka ndodhur sot. Ajo që ka ndodhur sot dhe që do ka rëndësi për të sotmen dhe për të nesërmen është që Shqipëria pas një periudhe dramatike në zyrën e kreut shtetit, do të ketë një president normal për një vënd normal. Si në të tre raundet e para që u doqën pas një kandidat për president, pasi majoranca dhe opozita nuk gjetën dakordsinë për një figur konsensuale në kryet të shtetit, ish kryetari Partisë Demokratike, Lulzim Basha, mungoi edhe në raundin e 4. Nuk ju erdhi as Lulzim Basha, për cilin ju parazitet e keni pasdashur shumë. Lorenz Lej. Deri në 24 korrik, kur kreu i zgjedhur i shtetit, Bajram Begaj, do të betohet në parlament dhe më pas do t'i drejtohet institucionit të presidentit për të ushtruar detyrën e tij, do t'i jetë qartësuar edhe se nga cila parti e opozitës rodhi vota e vetme pro për të. Nëse do t'i qëndrojmë deklaratës së Monika Kryemadhe që 4 votat e LSI-s janë kundër, atëherë një nga 3 deputetët e PDI-s, mes Mesila Dotës, Shpëtim Idrisi dhe Nusret Avdullës, votoi pro Bajram Begaj, që të gjithë procesin e votimit për të endoqi ulur në një nga llozhat e parlamentit. I komandës së doktor